Partia Bindja Demokratike Astrid Patozit zyrtarisht është garuese për 30 qershorin. KQZ me vetëm 4 vota nga përfaqësues të Partisë Socialiste votuan pro regjistrimit me gjithë kundërshtit e Klement Zgurit, kryetarit të KQZ-s, që thotë se Bindja Demokratike nuk plotëson kushtet ligjore për të regjistruar. Unë si zyrtar i shtetit, si administrator i zgjedhjeve, nuk mundem dhe nuk mund t'ja lejoj vetes që dëshirat e mia t'ja mbivendos ligjit. Data 21 ka qenë data e fundit për të regjistruar dhe për të sjellë të gjithë dokumentacionin e tur ligjor. Bindja Demokratike akoma nuk ka lindur në kuptimin juridik dhe nuk mund të bëj veprime. Ne mendojmë që i kemi plotësuar të gjithë kriteret formale për të regjistruar. Nuk plotëson kriteret ligjore për të regjistruar. Kush është dakord? 1 kundër. 4 nuk miratohet me kryetarët, me zotin Aspetosi dhe shkrimin e historisë BD. Okej, atëherë kush është dakord me këtë? 4 vota pro, 1 kundër miratohet. 4 qytetarë sot në mëngjes ishin drejtuar me shkresë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke pretenduar se ata nuk ishin firmosur siç rezulton në dokumentet e themelimit për bindjen demokratike. Por përfaqësuesi ligjor i kësaj partie, Fabian Topallari, argumentoi se këta punonjës të bashkisë Kavaj janë vendosur nën presion nga kryetari që është i Partisë Demokratike. Të katër qytetarët koincidojnë të kenë qenë vartës të zotit Marvi Shamata, i cili është hequr nga puna nga bashkia Kavajës pikërisht sepse ka nënshkruar edhe ai qenien antar të kësaj partie politike. Janë nënshkruar presionit dhe kanë firmosur më vonë që ne nuk jemi antar të kësaj partie dhe firmat tona janë falsifikuara. KQZ regjistroi sot dhe 8 parti të tjera, duke çuar në 42 numrin zyrtar të partive që garojnë për 30 qershorin. Ndërkohë po sot KQZ skualifikoi 7 kandidat të Partisë Demokratike që nuk ishin pranuar mandatin për të hyrë në parlament. E njëkohësisht, po sot KQZ i dha mandatin një tjetër kandidati të LSI-s. Klajdi Qama është deputeti më i ri që vjen nga Berati, duke u çuar në 110 numrin e parlamentarëve dhe në 31 numrin e opozitarëve në parlament. Për Report Televizion nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Esjon Akonomi.